E ndjeve mungesën e përfaqësimit të Kosovës në këtë summit? E ndjeva. E ndjeva dhe do kisha dashur që Albin Kurti ishte prezent, se nuk kishte pse të ishte vetëm në formë virtuale. Megjithatë në formë virtuale ai arriti të jetë, nuk është se nuk arriti të jetë. Kosova, ndërsa Shqipëria në një farë mënyrë është në momentin e saj më të mirë nga ana ndërkombëtare, le të themi. Kosova është në momentin e saj më të keq nga ana ndërkombëtare dhe kjo dhëmb. Për ne që jemi shqiptar, kjo dhëmb nuk mund të jetë. Urdhëro? Ai është sovranist, nuk ka problem. Jo, unë nuk po flas për Albinin, atë e dimë që Albini nuk e ka problem. Albini është populist, sovranist dhe unë këto e kam mbrojtur gjithmonë si tezë. Kështu që është ajo që mendoj. Ky ishte një mundësi ekonomike dhe politike, domethënë ky ishte një summit politik dhe ekonomik, nuk i të dyja gjërave. E kam thënë dhe mendoj gjithmonë që Ballkani Perëndimor, vendet e Ballkanit Perëndimor dhe Evropa ecin në simbioz me njëri tjetrin. Domethënë, nëse njëri ngadalson hapat, i ngadalson dhe tjetrin. Nëse njëri shpejton hapat, i shpejtojnë të tjerët. Unë di me saktësi që Shqipëria në këto vite në Bashkimin Evropian, vitin e kaluar, ka qenë shumë e saktë në paraqitjen e gjërave për sa i përket anës teorike. Siç e thanë Eritani, duhet parë dhe ana reformave do i zbatojnë apo jo dhe kjo është shumë e rëndësishme për Shqipërinë dhe për futjen e Shqipërisë. Mendoj që Shqipëria, nëse vazhdon me hapat që kishte nisur me seriozitetin e vitit kaluar dhe vendos të heci me ato hapa, ndoshta është ajo që ka opsionin më të shpejt për të futur në Evropë.